Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Ju flas nga studio e televizionit Klan në emisionin e prijavshëm Opinion. Ashtu sikur se është lajmëruar nga anuncimi i 3-4 ditëve të fundit, ashtu sikur se është bërë ditur edhe në Kosovë përmes valëve të radio-televizionit Kosovës, i dekretuar vetëm disa orë më parë nga presidenti i Republikës Recep Mejdani, ka ardhur sot i ftuar në studio kryeministri Pandeli Majko. Zoti Majko, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Nuk e di nëse keni hyrë ndërkohë në zyrën tuaj të re, që njëkohësisht është një zyrë e vjetër dhe e njohur për ju. Apo vazhdoni ende të mbani makinën, eskortën dhe titullin e ministrit të mbrojtjes? Në fakt jam ministri i mbrojtjes në detyrë. Megjithatë, ju falenderoj edhe një herë që pranuat ftesën e televizionit Klan për të qenë pranishëm sot në studion ton dhe ju vënë në dieni, duke njoftuar njëkohësisht dhe gjithë teleshikuesit e televizionit Klan se ky emision është transmetohet drejt për drejt dhe pra jemi në transmetim drejt për drejt njëkohësisht në bashkëpunim me televizionin e Kosovës, në valet analoge dhe satelitore të televizionit Kosovës, në valet satelitore të televizionit shqiptar, në valet analoge të televizionit Klan, si dhe në të gjitha valet e radios, në të gjitha frekuencat e Radio Tiranës dhe të Radio Kosovës. Besoj, zoti kryeministër, nuk mund të ketë audiencë më të mirë për ditën e parë detyrës tuaj sesa kjo. Në fakt ashtu është. Dhe përfitoj edhe një nga ky rast t'ju bëj edhe një përshëndetje, pra t'i bëj përshëndes të gjithë teleshikuesit tan në Kosovë dhe në Europë, të gjithë ata që na ndjekin këtë moment përmes ekranit. Njëkohësisht në studion e televizionit të Kosovës, Radio Televizionit të Kosovës, kolegu im Avni Spahiu ka ngritur një studio të dytë nga e cila ai do të na përcjell. Gjatë intervistës sot me Jehonën ose reagimet që ka pasur shtypi dhe opinioni publik në Kosovë për rizgjedhjen ose rikthimin e kryeministrit Majkon kryet ekzekutivit shqiptar dhe njëkohësisht do t'i drejtoj kryeministrit dy pyetje mbi situatën aktuale në Kosovë dhe reflektimet e qeverisë shqiptare. Me sa di unë, zoti kryeminist Kosova vazhdon të mbetet një nga prioritetet tuaja. Është e vërtetë. Nuk e di nëse regjia mund të më lidh tani një moment me kolegun Spahiu në mënyrë që të përshëndetemi direkt dhe me të. Po, Avni, ju dëgjoj, nuk e dini, ju dëgjoj, nuk e dini. Lidhja besoj do të vendoset. Pra përshëndetje nga Prishtina, nga studio televizionit të Kosovës. Shprehim knaqësinë që jemi në një komunikim të ndërsjell të drejtë për drejt për të gjithë shikuesit tanë, si dhe për faktin se me këtë rast po hapim një dritare të tretë komunikimit brenda kombëtar, të cilën shpresojmë ta kultivojmë dhe zhvillojmë në të ardhmen. Nuk e di pse gjithmonë komunikimi. Pra, përshëndetje nga Kosova për zotin Majko dhe përgëzime për postin e kryeministrit, postin e sërishëm kryeministrit të Shqipërisë, një obligim ky që në kushtet aktuale të Shqipërisë peshon rënd. Nuk e di mbase kryeministri Majko vetë. Zhvillimet e Shqipërisë, si prej opinionit të gjerë, ashtu dhe prej medjave të shkruara dhe elektronike, përcjellen me një interesim të jashtëzakonshëm. Herë vërtetisht prej situatës dhe me shqetësime jo të vogla. Avni, si të qoftë, pas pak minutash. Nuk e dia më dëgjon. Ka pasur në jon pozitive. Më në fund çdo zhvillim pozitiv në Shqipëri këtu kuptohet edhe si krah për zhvillimin e Kosovës. Hapën gjizën. Besoj. Blendi, kaq ishte pra paraqitja ime e parë, ndërkaq me pyetje do të inkuadrohemi më vonë. Do t'ju njoftoj dhe do kalojmë përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në momentin që ju do të keni mundësinë të drejtoni pyetjet tuaja kryeministrit Majko. Ky është transmetimi i parë, era parë që dy televizionet, një televizion shqiptar, televizioni Klan dhe televizioni Kosovës, arrin të sigurojnë një transmetim të drejtë për drejtë, një komunikim midis dy studioveve, një studiove atje dhe një studio këtu. Zotë kryeministre, besoj që tani mund të kalojmë me një herë në pyetjet direkte. Me sa mbaj mend unë, rreth 24 orë përpara sa ju të jepni të dorëqen në qeverinë e parë Majko 1, keni qenë i ftuar në emisionin tim atëherë. Dhe mbaj mend që ka qenë një emision interesant. Nuk e di nëse ju kujtohet që pyetja e fundit e atij emisioni ka qenë çdo bëni tani. Ç'keni humbur nga të qeni kryeministër dhe ç'mund të fitojë njëri kur lë kryeministrin? Besoj që nuk ju kujtohet. Diçka më kujtohet, po jo e gjitha. Kanë kaluar në vërtet 2 vjet e gjysmë dhe gjithmonë 2 vjet e gjysmë janë shumë. Megjithatë, un kam gjetur një sekuencë filmike nga intervista e fundit që kemi zhvilluar së bashku në mes të muajit tetor 1999 dhe po ja servirim edhe një herë teleshikuesve dhe pastaj do të kthehemi përsëri në transmetim drejt për drejt. Nuk e di se regjia ka gati materialin filmik nga intervista me kryeministrin Majko në tetor 1999. Pyetja e fundit që është më shumë njerëzore sesa politike.
duke besuar që kam qenë këmbgulës në këtë intervistë. Tre ditë më parë, kur dolëm nga zyra juaj për të pirë një kafe, pasi kishim rënë dakord për këtë emision dhe shkuam në Telerogën, ju shprehet që gjatë këtij viti që keni qenë kryeministë keni humbur shumë gjëra. Pyetja ime është më konkrete, besoj do t'ju gjej disi të papërgatitur. Çfarë keni humbur realisht nga angazhimi si kryeminist? Nuk po them çfarë keni fituar. Çfarë keni fituar? Por çfarë keni humbur? Kryeministit nuk i shkon të luajë rolin e viktimës. Ose të paktën në publik. Kryeministri është pushtetari që paguhet më shumë në administratën shqiptare. Ai ka të qartë vetëm një, të bëj detyrën e tij. Unë vi nga një familje e cila ka qenë lidhur me administratën e shtetit. I mat ka qenë ushtarak. Do të bësh detyrën, të ulësh kokën, sepse paguash për këtë. Sot për mua është një datë e veçantë. 5 vite më parë unë kam humbur fëmijën e tim. Dhe kur ju më erdhët dhe më thatë që duhet të japësh intervistë, mendova se kjo vlente më tepër se sa qëndrimi në heshtje i mbyllur së bashku me njerëzit e mi të shtëpisë. Por mendoj që njerëzit duhet të kuptuar ashtu siç janë. Njerëzit duhet të kuptuar ashtu siç janë dhe unë mendova që kjo qeveri në një moment caktuar ofroi një psikologji shumë të qartë para njerëzve. Shtetarët duhet të bëjnë detyrën e tyre. Nesër është hënë dhe ora 8 duhet të gjej administratën në punë. Pavarësisht se një kryeministër deklaron gongura për të filluar analizën e qeverisjes. Ti jeni të bindur që sekretari përgjithshëm i qeverisë, shefat e personelit, drejtorët e departamenteve juridike në qeverinë, pra nëpër ministri, kanë marrë udhëtime përkatëse. Unë kam folur me zëvendës ministra, të cilët në një farë mënyrë janë disa njerëz të cilët qëndrojnë pa lëvizshëm nga këto problemet e politikës së përditshme dhe po e ndjek me shumë vëmendje atë që quhet administratë. Qytetari shqiptar as do të di se si ka marrë dhënjet Nano me Majkon apo Majkosa ka trajtuar me Majkosa ka trajtuar me Berish. Ai do të di ka qetësi si po shtrohet rruga apo po shtrohet rruga përpara shtëpisë ku ai banon apo i shtrohet më mirë. Apo i vjen ujë apo jo dhe këtë dimër a do të ketë drita. Këto janë pyetje të cilat normalisht ne duhet të diskutojmë dhe jo të futim psikologjinë që gjithë njerëzit tani ngelen. Statusi, si është kjo pikë, jo po kynen, jo po demokracia, jo po reformat, e kemi tepruar. E kemi tepruar, aq sa nuk shkon, prandaj unë mendova që është jamë e mirë, e di që kur vete në shtëpi, do kesh drita. Do kem, jo, do kem drita, po do kem edhe një grua që do të më flasi ashpër, që fola për pikërisht për momentin e veçantë të ditës, por blendi mendoj që nëse do të kisha diçka për të thënë, është që para 5 vitesh unë kujtova se diqa, sepse kisha humbur shansin tim të parë për të pasur fëmijë. Por kuptova se në qoftë se në krah do të kesh njerëz që të duan, mund të ringrihesh dhe kur mendon se je në fund të varrit. Boll që të kesh në krah njerëz që dinë të vlerësojnë me dashuri. Prandaj edhe në këto momente ku unë them që gongura të jenë të bindur, të gjithë, unë ditë ringrihem, sepse kam parë dhe më keqë. Zoti kryeministër, me sa duket e kishit të parashikuar ringritjen, ky rikthim në kryet ekzekutivit, a quhet ringritje? A ishte kjo ajo që ju kishit parashikuar 2 vite gjysmë parë? Jo. Në shkuftim jo. Në fakt, unë nuk mendoj që kjo quhet ringritja e vërtet. Në fakt, mendoj që ringritja i takon vetë individit. Nuk duhet bëjt teori të gjata rreth kësaj, po mendoj që ringritja nuk lidhet me marrje apo lënje postesh. Ringritja lidhet me vetveten. Dhe të në drejtën edhe u gjenda që kemi pasur, sepse një pjesë e gjërave vërtet e kisha harruar. Dhe pas surprizës parë që më bët me Kosovën, tani kjo është surpriza e dytë. Dhe i pjesë gjërave me sa duke dhe mas 2 vjetë e gjusë tinglojnë po aqë aktuale. Ashtu është. Tinglojnë aktuale. Me gjitha dhe ju thatë, sa po thatë që kjo nuk ishte ajo ringritje që ju kishtë parashikuar. Në të vërtet pytje ime, por i hymë dhe njerë, zoti Majko, pse pranuat që të bëshit kryeministër? Aq më tepër një situatë të tillë që është për mua është kriza më e thellë dhe situata më e vështirë brenda Partisë Socialiste, dhe një situatë kur suksesi në një mënyrë ose një tjetër nuk varet thjesht nga mënyra se si ju do të qeverisni, por edhe nga shumë rrethana të tjera. Jo, nuk besoj se është kriza më
më e thellë që ka kaluar historia e Shqipërisë. Në të kundërt, unë nuk hy tek pesimistët, nuk jam i prirur të them që gjysma e gotës është bosh. Aktualisht ne kemi një marrëdhënie korrekte midis majorancës dhe opozitës. Aktualisht kemi institucione që funksionojnë më mirë. Aktualisht kemi një administrat e cila po përpiqet të mos ndikohet shumë nga problematikat e krizës politike. Aktualisht kemi një Kosovë që ka kaluar zgjidhje shumë të vështira. Aktualisht kemi një faktor shqiptar në rajon. Dhe mbi të gjitha nuk kemi një majorancë dhe një opozitë që janë gati të rrëmbejnë armët kundra njëra tjetrës. Nuk ka absolutisht dallim më të madh se sa po të mendosh se ç'ishim në 97-ën, çfarë ndodhi në shtator të 98-s, mendosh luftën e Kosovës, problematikat që kaluam pjesërisht vitin e kaluar me situatën në Maqedoni e tjerë. Unë mendoj që po të shikojmë gjërat në një sens të caktuar, jo me sy të thjesht politikanit apo me interesa të thjeshtë të një partie politike, por në sy të e qytetarit, pavarësisht se kemi probleme me një krizë energjetike, pavarësisht se kemi probleme me ujin e pishëm, apo momente të tjera të cilat normalisht rrokasin në dyert e qytetarit. Dhe pavarësisht se jemi të prirur të shikojmë gjithmonë problemet dhe jo ato që janë zgjidhur. Besoj kjo është në gjithë botën, nuk është çështje thjesht shqiptare. Eksakt, në gjithë botën, por e kam fjalën që nuk mund të thuhet se jemi në një krizë nga më të thellat që kemi kaluar. Flas një krizë brenda Partisë Socialiste. Kjo po. Dhe në këtë aspekt thash që pse pranuat të merrni kryeministrin duke pasur parasysh situatën shumë fragmentare brenda Partisë Socialiste dhe duke pasur parasysh faktin që jo thjesht nga suksesi ju ose nga mënyra si do qeverisni ju do të varet edhe jetëgjatësia e qeverisurit. Në këtë kuptim e bëra pyetjen. Në fakt në pozitën e ministrit të mbrojtjes unë isha mjaft komfort. Domethënë po mes të puna mirë. Dhe besoj që këtë mendim kisha edhe për në përgjithësi për qeverinë. Por me rrjedhimet shpesh të paparashikuara që ndodhen, edhe bazuar mbi një logjikë përkatëse të zhvillimeve të brendshme të Partisë Socialiste, kuptova që situata po precipitonte në një drejtim e cila në një mënyrë apo tjetër mund ta shpjegoj edhe më pas sipas logjikës time mund të shkonte drejt një pike mos kthimi. Dhe pastaj ne mund të gjendeshim në një situatë të tillë që edhe të analizonim dhe të nxjerrim konkluzione do ta kishim pamundur të rikthenim të kapnim një status quo të caktuar. Prandaj u përgjigja edhe kërkesës jo vetëm të Ilirit, por edhe të një shumë shokëve dhe miqve për të kandiduar në postin e kryeministrit. Jam i prirur të mendoj që njeriu duhet të riskojë. Dhe mbi të gjitha kur riskon, në fund fundit tregon që dashuron profesionin që ka. Në fund fundit po nuk riskove, në politik tregon që nuk dëshiron të merresh në politik. Vjen dhe varet se deri ku shkon ky risk, zoti kryeministër, sepse kemi parasysh atë që ju thash parë mund të argumentoj me faktin që ju jeni detyruar të drejtoni një qeveri e cila do të varet shumë nga fati ose nga zhvillimi, mos zhvillimi dhe fati i referendumit brenda Partisë Socialiste, nga një ide e hedhur që nesër mund të kthehet në një ide konkrete për një kongres të jashtëzakonshëm, si dhe nga problemi për i zgjedhjes ose jo të presidentit në fillimin e verës të viti. Pra një mënyrë se në tjetër ju një kryeminist i paragjykuar nga zhvillimet politike që në momentin e parë që keni marrë postin. Në këtë këndvështrim ju thash që është shumë e vështirë ta pranosh një detyrë të tillë. Çdo kryeminist ka disa detyra dhe problematika për të përballuar në formimin e qeverisë. Unë nuk di që të kenë edhe kur kujtoj 98-99 kur kam filluar formimin e qeverisë, kam pasur problemet e asaj kohe. Kam qenë i pranishëm dhe në formimin e qeverisë nano dhe ai ka pasur problemet jo të vogla me kërkesat e partive të koalicionit apo brenda partisë me problematikat përkatëse. Shpesh jam i bindur që qeverit në formimin e tyre, nuk po them në një sekret, nuk kanë brenda parime të mëdha, politika apo programore. Shpesh i detyruar të lëvizësh midis problematika shpesh personale të politikanëve. Dhe nga ndonjëherë kjo është problemi më i madh në krimin e një qeverie. Dhe kur flasim për status quo apo për balanca, më tepër se sa diskutohet shpesh problemi i përfaqësimit, tu po flas pak më me sinqeritet se ç'duhet, shpesh i detyruar të ballafaqohesh dhe me probleme personale të politikanëve, të cilët anashkalohen ose jo të shpeshë formimin e një qeverie. Dhe ky pastaj ka rrezikun përkatës për çdo kryeministër, po tek e fundit kjo është politika dhe ne. Jo, natyrisht, mbaj mend sidomos në qeverinë e parë Majko një, nëse do ta quaj kështu, ky keni pasur një problem shumë madh me zëvendësimin e ministrit të transporteve të asaj kohe, që mbajti peng krijimin e qeverisë për disa ditë. Mos gaboj, këto probleme janë normale. Ka pasur probleme, po gjithsesi nuk ishte vetëm zoti Apostoli problemi asaj kohe. Jo, kishte identifikuar vetëm te zoti Apostoli. Problemi ishte që
ishin disa momente të cilat ne i tekaluam me mjaft efikasitet me zotin Gjinushi në atë periudhë. Pak më parë në përgjigjen që ju më dhatë, thatë që situata brenda Partisë Socialiste po agravonte aq shumë, përndoje aq shumë sa po shkonte drejt një ndarje ose drejt një pike vdekje e qytetit ju që në një mënyrë ose një tjetër nuk mund të rikuperonte më pas ose do ishte shumë e vështirë me gjithë analizat që të rikuperonte. A mendoni që futja juaj në kryet e ekzekutivit ose gjetja juaj si një zgjidhje për të marrë qeverinë, pra largimi zëvendësimi i kryeministrit Meta që ishte i ftuar një javë më parë në atë karikë ku jeni ulur ju tashmë, do të jepte, do të arrinte një zgjidhje? Në një mënyrë ose një tjetër pyetja është pak më direkte. Do të thënë, a mund të jeni ju një kryeministër konsensusi brenda dy grupimeve të Partisë Socialiste të evidentuara tashmë? Duke se kjo ishte pika më e kontestuar. Është thjesht, jo, unë nuk mund të jem një kryeministër konsensusi dhe këtë kam pohuar që në fillim fare. Sepse do të më dukej shumë e tepruar që të deklaroja që jam një kryeministër konsensusi, pra që gëzoj kënaqësinë apo përkrahjen e tjerëve. Bile kam përshtypjen se do të ishte iluzive për çdo ish kryeministër të deklaronte që në momentin që ai është zgjedhur, ai ka qenë një kryeministër konsensual ose konsensual, i mirëpritur nga të gjithë. E rëndësishme për një kryeministër është të ngrejë një ekip i cili të ketë sa më shumë konsensus dhe të garantojë përballë balancës politike, klasës politike e cila përfaqësohet në parlament, dhe aty ku luhet normalisht loja e politikës, të garantojë realizimin e reformave që ai ka vënë detyrë vetes dhe të garantojë stabilitetin përkatës. Bazuar mbi këtë logjikë, unë them që ekzistojnë të gjitha mundësitë që Partia Socialiste dhe Koalicioni Aleancë për Shtetin të japin një përgjigje, do të thosha ndoshta më të mirën për momentin për t'i ofruar qeverisje vendit. Zoti Majko, 2 vjet e gjysmë parë, sikur se u pa dhe nga intervista, nga jo sekuencë filmike që ne transmetuam nga intervista saj kohe, ju keni refuzuar të punoni si kryeministër me kryetarin asaj kohe të partisë, me zotin Nano. Përderisa këtë refuzimi keni bërë 2 vjet e gjysmë parë dhe u larguat nga qeveria, nga kryeministri, nga posti kryeministrit. Pse mendoni që mund ta bëni në mënyrë më të suksesshme tani? Çfarë ka ndryshuar? Jo, ti marrim gjërat ashtu siç ishin. Konkurova së bashku me zotin Nano në kongresin e 3 të Partisë Socialiste. Dhe para konkurimit, normalisht, deklarova që në qofë se do të mbas, do të tërhiqem nga posti i kryeministrit. Dhe bëra atë që kisha thënë. Pra, u troqe. Tani jemi në një situatë tjetër, kanë kaluar zgjedhjet, situata ka evoluar, jemi në një balancë politike të re, jo vetëm në parlament, po dhe në Partinë Socialiste. Dhe duke parë situatën dhe perceptimet e situatës, mendova që mund t'i bëja diçka për mirë situatës, duke ofruar përgjegjësitë mia. Por këtë gjithmonë do ta përsëris, nuk e solla veten si Chelsea i fatit për të rregulluar gjithçka në Partinë Socialiste. Unë ofrova një predispozicion me një qëllim, krijimin e një ekipi i cili do të vazhdojë rrugën e reformave, një ekip i cili të bashkojë gjithë energjitë më pozitive që ka Partia Socialiste për të garantuar vazhdimësinë e reformave. Dhe duhet të them që për këtë kanë pasur mirëkuptimin e të gjithëve në Partinë Socialiste. Përfshi këtu edhe Meta, edhe Nano. Megjithatë, a mendoni që do të jetë shumë e vështirë të qëndroni si një kryeminist ose të drejtoni një qeveri dalë nga Partia Socialiste në këtë moment kur brenda Partisë Socialiste po vazhdojnë të përplasen dy grupime, ai i kryetarit të Partisë Socialiste zotit Nano dhe i mbështetësve të kryeministrit ose ish kryeministrit Meta? Tani, do të ngjani si arbitri në një ring shumë të nxehur. Jo, ka rrezik të ngjaj edhe me ndonjë rol tjetër që unë sot ta pëlqej, sepse shpesh në politikë kur kërkon që mund të ma thoni. Kërkon të bësh i të dyve apo të bësh thua kompromisin e dy palëve, rrezikon të ngelesh jashtë. Dhe kjo është një lojë që unë e njoh. Por problemi shtrohet pak më ndryshe. Mua më duket se të gjithë socialistët edhe politikanët më të lartë kanë kuptuar një gjë. Po të vazhdojmë me logjikën e sherrëve në situatën e reformave që ka po përballet Partia Socialiste në qeverisje, në situatën në cilën ne kemi përgjegjësi, ne jemi në pushtet, nuk ka opozita. Opozita ka për detyrë të kritikojë përballë situatës së integrimit në Europën, me marrëdhënien e Fondit Monetar Ndërkombëtar, me Bankën Botërore ku janë miliona dollarë të bllokuara që presin aktualisht, është një faturë goxha e madhe që pret aktualisht të negociohet me krijimin e qeverisëre. Atëherë, mua më duket se përgjegjësia do të ishte shumë e madhe nëse ne do të kemi përgjigje efikase qeverisëse. Në qoftë se ne nuk do prodhojmë qeveri, atëherë ti themi popullit, nuk prodhojmë dot qeveri. Më fal zoti kryeminist, në shkollaj prodhosh qeveri, por është e vështirë të prodhosh një qeveri që qeverisë. Kjo është pikë pyetje ime. Kur unë flas për prodhimin e qeverisë, kam parasysh që qeveria është përgjigja e parë dhe e fundit e një force politike që e quan veten majorancë qeverisë në një vend të caktuar, pas fitores zgjedhjeve. Ka ndodhur, por
do të pranojmë këtë, që në Partinë Socialiste ka ndodhur një traumë jo e vogël. Kryeministri Meta, sepse është ende në detyrë, ka dhënë dorëheqjen në kushtet e mazhorancës. Domethënë ishte ndryshe rasti i Majkos, sepse Majko ka dhënë dorëheqjen në kushtet me një betejë, me një strukture, domethënë një fushatë normale brenda Partisë Socialiste, sigurisht me disa deprime, por me një rezultat të pranuar nga dyja palët dhe gjithçka konkludoi me një psikologji normale brenda radhës së Partisë Socialiste. Kurse tani kemi një situatë deri diku të ndryshme, e cila në fund fundit për ne socialistët kërkon më shumë se sa politikë kërkon një lloj terapie, e cila në fund fundit kërkon disa momente apo rikonceptime të vetvetes, jo vetëm nga unë që jam dekretuar si kryeministër, por edhe nga elementë të tjerë, faktorë të tjerë, po aq të përgjeshëm brenda radhës së Partisë Socialiste, për të ndikuar që situata të marrë atë që unë e quaj drejtim pozitiv. Në të kundërt me logjikën që do diskutojmë tani se kush ka të drejtë apo kush e ka gabim, unë them që kjo do të jetë në radhë të parë humbje kohe. Mbase drejta, mund të gjendet pas një muaji apo pas dy muajsh, por problemi është që tani po përsëris pak veten në 99-ën. Problemi është që ai qytetari nuk e ka shumë mendjen se cila pikë e referendumit kishte futur sherrin apo cila pikë e statutit nuk ishte respektuar. Gjërat janë shumë të qarta. Në qoftë se ne socialistët duam që tani të merremi me referendumin, me statutin, me kudiun, me atë komision e garancive statutore, me fletët me shenjë apo pa shenjë dhe harrojmë detyrimet tona për milionet e dollarëve që duhet vënë në buxhet për investimet, për integrimin europian, atëherë qytetari ka të drejtë të thotë, ta lutem, hiqu çik më jam. Shko aty te godina jote, bëje sherrin, zgjidhni problemet, bëni programet, rregulloni statutet dhe pastaj hajde konkurroni prapë për të marrë pushtetin. Ndërkohë që qytetari voton për opozitën, normalisht në rast si ky. Qytetari ka, ne kemi një fat në fakt. Ne kemi një fat që s'po e them unë, aktualisht opozita nuk mund të thuhet se ka kristalizuar një koncept të qartë qeverisës. Do t'ju pyes edhe për këtë, por nuk besoj se edhe Partia Socialiste kur ka qenë opozitë ka pasur në një mendim shumë të qartë dhe të kristalizuar për qeverisjen e Zotit Majko. Kjo se më pyesni më pas do t'ja u jap përgjigje. Jo, natyrisht do t'ju pyes sepse është një nga pikat e intervistës sot me anë marrëdhënies me opozitën dhe tensionimi i këtij momenti. Kisha një pyetje që lidhet edhe një herë me rikthimin tuaj në krye të qeverisë, pra me zgjedhjen tuaj si kryeministër i një kompromisi brenda Partisë Socialiste. Kryetari i Partisë Socialiste Zoti Nano e ka kontestuar propozimin që kryeministri Meta bëri që ju të vinit në krye të ekzekutivit, në pasaj ka pasur tonë të ashpra në mbledhjen e kryesisë së Partisë Socialiste dhe ka lënë të kuptohet dhe në mbledhjen e komitetit përgjithshëm drejtues mbasi ju fituat që mund ta kontestoj tek në parlament këtë gjë. Ndërkohë ju sot keni takuar kryetarin Nano. Çfarë keni biseduar dhe cilat kanë qenë pikat e kompromisit që ju keni bërë me të? Vetëm nëse do jeni sinqert, sepse takimi ka qenë kokën kokë. Jo, Blendi, nuk besoj se këtu do bëj lodra fjalësh, sepse në fund fundit më duket se politika më e mirë në kushtet aktuale është të flasësh ashtu siç e mendon zgjidhjen e problemit. Dhe kjo bën mirë jo vetëm për socialistët që na kanë votuar apo të tjerët, por edhe për ata të cilët në fund fundit besojnë që ne mund të qeverisim. Me Fatosin, me kryetarin e Partisë Socialiste, sot kam diskutuar në mënyrë shumë të qartë, hapur, lojale. Të drejtën kam gjetur nga ana e tij një diskutim, kam gjetur një diskutim mjaft hapur të problematikës me cilën po ballafaqohemi. Dhe kemi filluar diskutimet për ecurinë e mëtejshme të strukturës qeverisë, pak a shumë ato që tham në konferencën e shtypit, për strukturën e qeverisë, për angazhimin e potencialeve dhe figurave në qeverisje, dhe mendoj që po të ecim me këtë predispozicion me të gjithë faktorët, shumë shpejt do të kemi një qeveri, do të thosha, mjaft të fortë. Ndoshta, nuk dua të fut në një lloj konkurrence kështu. Ndoshta po të dalim në atë skemë që un kam në kokë, nga më të mirat që kemi prodhuar deri tani. Si është kjo skema? Mund të më thoni diçka më shumë? Po pres përgjigjen e një njeriu të veçantë për një moment në përsa i përket problematikës së qeverisjes dhe pastaj do të kemi Mos është ky person kryeministri Meta? Mos po kërkoni që ai të përfshihet në qeverinë? Jo, s'dua të bëj logjika tilla, po në fakt bëhet fjalë për Metën dhe për disa elemente të tjerë potencial të Partisë Socialiste, të cilët dyert e qeverisë i kanë absolutisht të hapur, sepse realisht
jo, kjo ndodh jo sepse nuk, sepse kështu mendon Pandeli Majko apo sepse janë miqtë apo shokët e Pandeli Majkos, por sepse realisht kanë dhënë prova që janë faktorë qeverisës mjaft substancial për energjitë që ka Partia Socialiste. Ju e keni ftuar aktualisht kryeministrin Meta që të marrë pjesë në kabinetin e ri që ju do krijoni? Ju dyshoni se jo. Dhe a keni menduar se cili mund të ishte posti më i përshtatshëm për të? Të them të drejtën, kam bërë të njëjtën gjë që bëri ai kur më ftoi në qeverinë e tij, thash vër gishtin aty do të jesh. Dhe mendoni që do merrni përgjigje pozitive? Edhe sikur të jetë përgjigje negative, unë jam i bindur që Meta do të jetë një faktor qeverisës në Shqipëri. Po nëse një pjesë e figurave drejtuese të Partisë Socialiste që kanë qenë jashtë qeverisjes do vazhdojnë të kontestojnë pjesëmarrjen në qeverisje. Nuk mendoj se do të ndodhë kështu sepse realisht edhe nga ajo që pata sot, nga biseda që pata me zotin Ano, edhe nga biseda që kam patur edhe me miqet, shokët e tjerë, kolegët të Partisë Socialiste, pavarësisht nga mendimet e ndryshme që kemi, por fundimisht ndihet që ka një tej lodhje në konceptin që në fund fundit në emër të debatit kemi harruar disa detyra dhe përgjegjësi të cilat kanë të bëjnë në radhë të parë me ne socialistët dhe që kjo është qeverisja dhe qeveria. Megjithatë sot dëgjova një nga radiot e Tiranës e cila thoshte që formula e qeverisjes u bë 7 mbështetës të Nanos, 7 mbështetës të Metës plus 3 ministra të koalicionit. Dhe më duk sikur nuk do kishte asnjë ministër të Majkos. Ja, mos ju duket që në këtë moment... Më duket se në qeveri do lozim futbol 7 me 7, 3 rezervet... Kjo ka qenë formula që u hopë pak dhe nësot media. Mund të toni diçka më shumë për mënyrën e kompozimit qeverisjes? Mund të them që me shumë dëshiri jam duke komunikuar me të gjithë letemi ata element të cilet në thelb gjatë këti procesi qeverisës. Dhe këtu duhet them që unë kam një loj fati, sepse realisht në 5 vjetë qeverisje, ka një lloj, është krijuar një lloj përvoje dhe backgroundi për secilin politikan Partinë Socialiste dhe ekziston pak a shumë në një mënyrë të caktuar një evidentim për mirë ose për keq në qeverisjen e vendit. Kështu që e kam pak më të thjeshtë për t'u orientuar nga evidentimi i aftësive dhe përcaktimi më pas i emrave në postet qeveritare. Megjithatë nuk besoj se ka një politikan i cili pretendon të jetë kryeministri i vendit, i cili është një nga kandidatuarët kryesorë të një partie që mos ketë të paktën të piketuar 3-4 persona të stafit të afërt të politik. Ju vetë keni piketuar ose a keni në një emër konkret që tashmë e shihni si antar kabineti? Sigurisht kam piketuar, por mendoj që kjo i do të takoj tratativa me... Për shembull, pavarësisht postit, a mund të thoni në emër? Blendi, kjo i takon tratativave kushtetuese që do bëj unë si i dekretuar nga Presidenti i Republikës me partitë politike. Tani më, unë nuk mund të hyej, le të themi, kandidatët në diskutim duke deklaruar disa të tjerë paraprakisht. Bëra një përjashtim për atë që thash për zotin Meta, duke patur parasysh pozicionin e tij të veçantë, dhe përsa i përket emrave të tjerë, do të shkoj të them që kam gjetur mirëkuptim pothuajse nga të gjithë ata të cilët i kam thirrur në biseda për të më dhënë mendimin dhe opinionin e tyre rreth strukturës së qeverisë. Jam duke punuar në këtë drejtim, kam patur edhe konsulenca të ekspertëve për këtë çështje. Mendoj që jemi duke ecur me efikasitet në një rrugë të duhur, në rrugën e duhur. Më duket se një nga pikat që mbështetësit e kryetarit Nano kishin përcaktuar si kusht për ardhjen tuaj në kryet ekzekutivit ishte fakti i mos përfshirjes në qeverinë e re e emrave të kompromentuar, të përfolur ose të komentuar negativisht në të qeverisë kaluar. Ju vetë do ta pranoni këtë kusht apo do të rishihni edhe një herë? Nuk kam patur asnjë lloj diskutimi në formë kushtesh. Gjithçka që kemi diskutuar deri tani ka qenë të mënyra pozitive të parë gjërave për ngritjen e një qeverie të konsoliduar. Zoti kryeminist, cilat do të jenë prioritetet kryesore të qeverisë suaj? Ju kam dëgjuar dje më njëherë mas mbledhjes komitetit përgjithshëm drejtues dhe në mënyrë se në tjetër disa nga objektivat më janë dukur euforike, të paktën për këtë situatë ku jemi. A mund të përsërisni edhe një? Tani në fakt edhe un kam pasur disa kritika për këto objektiva. Pra bëhet fjalë për asocim. Jo asocim. Problemi i parë që ne mendoj unë do ketë qeveria do të jetë një problem politik në thelb që mund të duket sikur nuk ka të bëjë fare me programin e qeverisë, por ka të bëjë në fakt ka të bëjë me balancën politike në Shqipëri dhe që normalisht qeveria do të jetë e indikuar nga ky moment. Janë zgjedhjet presidenciale. Dhe ne dhe unë nuk mund t'i anashkaloja këto. Do t'ju pyes dhe besoj këtu do ngjesni. Nuk besoj. Tjetër është problemi i integrimit asociimit, i cili në thelb, pavarësisht se duket e përgjithshme dhe pak si ëndër, në thelb ka brenda një varg reformash standarde, të cilat prekin edhe elemente të tjerë të cilat duken sikur janë më të sipërfaqshme tani.
Edhe kur flet për asocimin, gjithë do duket sikur e ke lënë me një anë edhe keshin, edhe ujin, edhe ku diun rrugët, problem të jetës përditshme. Por në fakt reformat e asocimit nuk janë gjëra që shkruajnë letër, janë gjëra që duhet bëhen praktik dhe në thelb integrimin në Bashkimin Evropian kërkon arritjen e disa standardeve ekonomike, të cilat po nuk i arriten, nuk integrohesh. Dhe shtova një moment tjetër i cili normalisht në kohët e fundit nuk përmendej shpesh, por që unë e kisha për detyrë, sepse në fund të fundit, mbase në historinë e kryeministrave, mund të jemi i vetmi që vi si ministri i mbrojtjes. Dhe është integrimi i Shqipërisë në NATO. Bile do thosha që megjithëse nuk është thënë dhe megjithëse është vënë në nënvizim faktit që integrimi në BE etj., Shqipëria i ka të gjitha kushtet që në NATO të integrohet më shpejt sesa në Bashkimin Evropian. A mendoni ka pasur një lajm dje që njoftonte faktin që në samitin e Pragës në nëntor të vitit ka mundësi të rishikohet kandidatura e Shqipërisë për antarësim në NATO? A mendoni që është shumë herët për të Në fakt, unë nuk e kam lidhur asnjëherë integrimin në përflasjen e Ministrisë së Mbrojtjes në detyrë. Nuk kam lidhur fare problemin e integrimit të Shqipërisë, forcave të armatosura të Shqipërisë në NATO me takimin e Pragës, Vjenës apo ku dion. Ne kemi krijuar për herë të parë në këto 10 vjet një strategji 10 vjeçare e cila në mënyrë të sigurt na çon në antarësimin në NATO. Sepse për këtë strategji, garantët, do të thosha, janë nga më të mirët dhe nga më të fortët. Zoti kryeminist, e di që do më thoni, mbasi të bëj pyetjen, që pjesa më e madhe atyre që na dëgjojnë elektoratit nuk do të di për këto, do të di për dritat, për ujin, për gjitha ato mungesa. Megjithatë, në një mënyrë ose një tjetër, besoj edhe për këtë ka nevojë të informohet. Ju vetë, çfarë ndrim do mbani ndaj idesë së kryetarit të Partisë Socialiste, zotit Nano, për të bërë një referendum brenda partisë? Sikur është diskutuar problemi i referendumit, unë kam bërë vetëm një pyetje. A negocohet? Që do të thotë? Që do të thotë, fillimisht kam pasur përgjigjen jo, nuk negocohet, dhe më pas kam pasur përgjigjen për mua shumë pozitive, po negocohet. Dhe në qoftë se do të kemi një negocim të referendumit, i ekzistojnë të gjitha mundësit që referendumi në Partinë Socialiste të vi si një proces politik normal, pavarësisht nga një moment lëkundës, por i negocuar brenda limiteve të një kompromisi do të thosha shumë lojal edhe në emër të qeverisjes mirë të vendit dhe jam i bindur që nëse do të ecim me psikologjinë e negocimit edhe brenda nesh, sepse në fund fundit të merresh me politika 90% është arti i negocimit, do të kemi një rezultante shumë pozitive, e cila tek e fundit do të na lidhi me atë që përsëri po e përsëris detyra jonë kryesore aktualisht në kushte majorance është qeverisja. Ka pasur komente dje, sidomos dje dhe pardje, sipas të cilat thoshin që propozimi që Meta bëri, që u vinit në krye të ekzekutivit, ishte pjesë e një plani ose nuk do ta quaj konspiracion, në mënyrë që ju të merreni me ekzekutivin dhe zoti Meta të punojë brenda partisë për të marrë Partinë Socialiste, kontrollin e Partisë Socialiste. Më falni, më njëherë mbas përgjigjes lutem regjia të më lidhi me Kosovën, ku kolegu im Avni Spahiu mund të ketë përgatitur ndërkohë dy pyetjet për problemin kosovar me kryeministin Majko. Po zoti kryeminist, më falni. Nuk besoj se gjërat në politikë duhet shtrohen apo analizohen sipas logjikës romaneve policore. Do të thotë diku në një kafe buz rrugës dy njerëz diskutojnë duke i thënë ti do bësh kryeminist, unë do bëjmë kryetar partie. Këto janë naivitete, mendoj unë. Po ju besoni që nuk ka asnjë të vërtetë në këtë fakt? Në qoftë se do të ishte vërtet, kjo do të ishte ironi e madhe. Jo vetëm në këtë drejtim, por edhe në drejtimin tjetër. A mendoni që zoti Meta, që mund të refuzoj qeverin, pjesmarin qeverin tuaj, mund të punoj ndërkohë për të bërë kryetari Partisë Socialiste? Po, duke i pasur duar dhe më të lira nga ekzekutivit. Në partin ton, konkurenca nuk është një rit ndaluar. Ju po flisni me dikë që ka konkuruar me zotin Nano dhe ka respektuar rezultatet e ndeshjes. Po, dhe normalisht, sot po ju them që kam patur një diskutim shumë lojal për qeverisjen e vendit me zotin Nano. Tani çfarë ka këtu për keni pasur fatin zoti Majko që jeni rikthyer përsëri si kryeministë sepse zakonisht kryeministrat e Shqipërisë mbasi mbarojnë shkojnë në Burg në mërgim. Jo, paktën historikisht. Më mirë mos bëjmë ironi me kryeministrat sepse tek e fundit kryeministrat në një mënyrë apo tjetër, pavarësisht nga dallimet, janë pjesë normale e asaj që quhet historia e Shqipërisë dhe unë nuk dua të përfshijem në logjikën se Shqipëria është qeverisur nga njerëz të paftë. Jo, absolutisht nuk thash këtë. Besoj që tashmë regjia mund të na lidh me Kosovën, ku kolegu im Avni Spahiu duhet të jetë në linjë. Do të kemi parasysh që duke qenë transmetim satelitor, një pjesë e zërit vjen pak me vonesë. Nuk e di nëse regjia ka gati lidhjen. Po.
gati lidhje. Po Blendi më dëgjon? Unë ju dëgjoj, ja dhe një minutë po. Unë ju dëgjoj, ja dhe një minutë po. Po, para se të shtroja pyetjet për zotin Majko, të them së pari se shumë shikues nga Kosova dhe nga shtetet evropiane, mesin e cilëve dhe Skënderi nga Gjermania, Iliri nga Zvicra, pastaj Milazimi nga Holanda të tjerë përgëzojnë për këtë emision përbashkë të televizionit Klan, aty shqiptar dhe televizionit Kosovës. Pra për vendin e komunikimit të drejtë për drejtë midis Prishtinës dhe Tiranës. Ata njerësh përgëzojnë zotin Majko për dekretimin e tij për kryeministin nga presidenti Mejdani dhe i dëshirojnë sukses të qeverisë shqiptare. Faleminderit. Tani pyetjet e mia nuk kanë të bëjnë me mënyrën e qeverisjes dhe me problemet që ka zoti Majko me qeverinë. Ne kemi probleme po ashtu këtu në Kosovë me zgjedhjen e kryeministrit, me formimin e qeverisë kosovare, gjë që dëshmon se jemi një xhak apo jo. Por do të pyesja zotin Majko se në mandatin e tri e ti të parë si kryeministri i Shqipërisë, a e çështjes së Kosovës si kushtoi një rëndësi parsore duke vënë si një çështje prioritare të qeverisë së tij. Tani s'do mend gjërat kanë ndryshuar, megjithatë çfarë vendi do të zinte Kosova tani në politikën e qeverisë së tij? Kjo do të ishte pyetja ime e parë. Pyetja e dytë avni apo do prisni përgjigjen? Apo do prisni përgjigjen? Apo do prisni përgjigjen? Përgjigjen. Po. Në një nga komentet e para që kam dhënë për median, lidhur me problemin e Kosovës, kam deklaruar që pres me padurim që të dëgjoj emrin e kryeministrit të Kosovës, sepse ky padurim lidhet me një konceptimin jo të pashprehur për një bashkëpunim i cili do të thosha për mua ngel nga më strategjikët për atë që quhet faktori shqiptar në rajon. Dhe kjo s'ka të bëjë fare me jo Shqipëri e madhe, jo Shqipëri e vogël. Në Kosovë dhe në Shqipëri jetojnë njerëz dhe politikanë me interesa të njëjta, përsa i përket momenteve dhe interesave që ata mbrojnë në rajonin e trazuar të Ballkanit. Dhe aktualisht ai revolucion shumë pozitiv, jo vetëm në historinë e marrëdhënieve ndërkombëtare, por edhe në rajonin ton të ngatruar siç është Ballkani, pas largimit të forcave serbe nga Kosova, pas realizimit të zgjedhjeve parlamentare dhe atyre lokale në Kosovë, aktualisht kanë sjellë një strukturë politike nga më interesante, do të thosha unë, të cilat në fund fundit ofrojnë disa pyetje, të cilat me përgjigjet do të marrin, do të vendosin shumë jo vetëm për sot, por edhe për më shumë se sa sot. A keni preferenca ju për kryeministrin ose edhe presidentin e Kosovës, zoti Majko, qoftë personale? Asnjë preferencë. Do të bashkëpunoja me kënaqësinë më të madhe me cilin do që do të më thoshte se është kryeministri i Kosovës. Po, avni besoj pyetjen e dytë mund ta keni gati ndërkohë? Keni gati ndërkohë? Pyetja e dytë po ashtu ka të bëjë me integrimet të Kosovë-Shqipëri dhe në këtë aspekt do të shtroja një pyetje konkrete lidhur me fjalët për një rrugë moderne që do të lidhë Shqipërinë me Kosovën, për cilën është bërë fjalë shumë, autostrada Durrës-Prishtinë. Deri më tani është bërë pak punë. Çfarë mund pritet nga qeveria juaj që më në fund ky projekt mund të realizohet? Po ashtu edhe për korridorin e 8, që ka një rëndësi të veçantë për pjesën e kombit që kemi në ish Republikën Jugosllave të Maqedonisë. Për sa i përket pyetjes suaj, në fakt përbën le të themi një nga dëshirat dhe ëndrrat e mia, të cilat unë besoj që jemi shumë afër realizimit. Aktualisht me fondet e Bankës Botërore, sepse për mua është një sukses shumë i madh që në projektet e Bankës Botërore është ekziston si projekt rruga Durrës-Kukës që presupozon korridorin Durrës-Prishtinë, po bëhet projekti i përgatitjes dhe financimit të fazës parë të kësaj rruge. Duhet të them që jemi ende mbrapa dhe në qoftë se flitet
në qofë se diskutohet, në qofë se ka një loj, le temi, diskutimit një loj strategjie, përsa e përket mardhënjeve midis Shqipërisë dhe Kosovës, të gjitha këto, po e përsëris, të gjitha këto janë të lidhur me atë që quhet rruga e shqiptarve, rruga Durrës-Prishtinë. Për mua, po jo vetëm për mua, po për cilin do, kryeministër të Shqipërisë, rruga Durrës-Kukës është nga projektet më strategjike. Bile do të thosha pas 99-ës, pas largimit të forcave serbe nga Kosova, rruga Durrës-Kukës la si thua në plan të dytë bile të korridorin 8. Besoj javni do të lidhemi përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në momentin për parambylljes. Ju falenderoj për pyetjet. Me sa duket, kolegu im dogje dhe një nga pyetjet e mia, sepse mbaj mend që në atë moment, zoti kryeministri, kishit menduar që kjo mund bëj dhe me kontributet vullnetare dhe të gjithë shqiptarve dhe kontributi i parish e juaj, por që fatkeqësisht mbeti një nga të vetmit. Në fakt e di, edhe në një emision lajmesh në atë kohë të televizionit Klan, bësh një lloj ironie nga gazetaria që diskutonte këtë lloj problemi. Por do të thosha që llogaritë e mia dhe të ekspertëve që kam diskutuar atëherë për sa i përket problemit të ndërtimit të rrugës, dhe po të vazhdonim me atë mekanizëm të mbledhjes së fondeve, logjika ishte që të vendosësh një koncept sistem taksash nominale për njerëzit të cilët do të kalonin nga Durrësi për në Kukës, kam parasysh 10-ra qindra emigrant që kthehen dhe apo lëvizje tregtare që ka midis. Dhe t'jeni të bindur që sikur ato marka që ja rrëmbejnë policët tanë të nderuar, apo policët tanë tatimor të nderuar, emigrantët të Kosovës, apo tregtarëve të Kosovës, që kuptimi ja rrëmbejnë? Ja rrëmbejnë, ja kështu si shtë mund, ja rrëmbejnë, indalojnë dhe ja rrëmbejnë, dhe të më përgënjështroj do një hipodeshi. Ja rrëmbejnë, dhe një rrugë të nisesh nga Durrësi për të arritur në Kukës, kushton 300 marka të cilat do t'i paguash nga 10 nga 20 marka, për t'ja paguar policëve që rinë në përposto bloqe, me demek për të ruajtur qetësinë e rrugës, dhe kjo është e vërtet, dhe kjo është e turpshme. Dhe mund të eliminohet? Absolutisht mund të eliminohet. Dhe si kur ato para të ishin më njana, po të ishin lojnë e një logike takse për rrugën, dhe t'jeni të bindur që s'do kishte Kosovar, që s'do paguante taksën e rrugës për të bërë atë rrugë. Ju siguroj që sot do të kishim një fond dhe s'do kishim shumë diskutime për të thënë se ku do t'i gjejmë parat për të bërë rrugën në Durrës në Kukës. Zotë kryeministër, kthejmë dhe njërë tek tre pyetjet bazë që pak më parë janë shkëllova. Ju thatë që një nga prioritetet bazë të qeverisë suaj do të jetë zgjedhja e presidentit me konsensus. Pa. Si do arrijet kjo? Dhe mendoni që është arritshme njërë? E para njërë, fjala konsensus nuk është përdorur thjesht për retorik konsensus. Flasim për një konsensus midis opozitës dhe majorancës, jo për një konsensus brenda majorancës. Sepse Kushtetuta kërkon një numër votash që në cilën do logjik politike që të orientohesh, konsensusi është i detyrueshëm. Tani këtu kam mjaft diskutime për sa i përket si do arrihet konsensusi etj. etj. Por unë do të besoj, nuk do më keq kuptoni, jam i rezervuar për sa i përket thënies së fjalës fundit të rreth këtij problemi, sepse dua që kur të flas për një objekt caktuar, duhet ta filloj nga A-ja te Z-ja, nuk mund ta lë tek C-ja apo te D-ja në mënyrën e thënit. Aktualisht ne kemi një president detyr. Dhe diskutimet ende janë, le të themi, në pjesën më fillestare të vet. Bile, ky lloj diskutimi po përdoret për interesa thjesht politike të ditës. Dhe a jeni nuk po shoh një diskutim real i cili të ketë brenda shqetësimin dhe zgjidhjen njëkohësisht. Megjithatë, a jeni ju për shembull, a do ta përkrahni ju vet personalisht kandidaturën e kryetarit të Partisë Socialiste zotit Nano për kreun e shtetit? Unë nuk do të dilja ta kundërshtoja. Sepse normalisht çdo politikan ka të drejtë të thotë që dua të kandidoj dhe të drejtën e kandidimit kur ja njeh edhe politikanëve të cilët nuk janë dhe anëtar partie, apo kur pretendon se mund të marrësh dhe të bësh president edhe nga shoqëria civile, atëre nuk e pse ja mohon dhe një kryetari partije në majorancë të thotë që unë dëshiroj të kandidoj. Pastaj, momenti i negocimit në parlament, në fund-fundit, kjo është pjesa e diskutimit politik dhe ku profesionalizmi politik nuk mund të mbi vendoset mbi logjika emocionale.
dhe jam i bindur që kështu do të ndodhë. Zoti Majko, një nga problemet më të mëdha sikurse u shprehet ju dhe më parë është kriza brenda Partisë Socialiste. Ju thatë që po shkoi aq larg sa u duk sikur po arrije një pikë vdekje nga e cila nuk mund të ktheheshim më. A mendoni që kjo çarje ose kjo ndarje brenda Partisë Socialiste mund të çojë deri në ndarjen e dysh të partisë dhe në provokimin e zgjedhjeve të parakoshme? Në politikë asgjë nuk është e pamundur, por të paktën ne socialistët kemi treguar që dimë të ruajmë balancat brenda nesh. Kjo për më tepër sepse një pjesë jona është formësuar si politikan në një moment shumë të vështirë, jo për PS-n, por le të themi për të majtën në përgjithësi. Dhe kjo ka bërë që midis nesh të orientohet pavarësisht nga problematikat edhe një lloj lidhje shpirtërore, e cila ende qëndron për mendimin tim shumë e fortë sa le të themi interesat e qeverisë apo problematikat e natyrave të tjera. Prandaj them që ky lloj formësimi që kemi jo vetëm le të themi ne që presupozohet tani ende që ne jemi të rinj, por dhe ata që janë moshë më e vjetër, janë lidhje të cilat nuk mund të kalojnë lehtë. Kemi kaluar blendi kaq momente të vështira, kemi kaluar po kaq edhe momente të bukura. Janë 10 vjet dhe nuk janë pak. Dhe janë të mjaftueshme, thoni ju, për të shmangur dhe kriza të thella si kjo? E pse jo. Një nga problemet e tjera që ju e preket pak në fillim dhe unë ju ndërpreva i bindur që do t'i ktheshim pas janë marrëdhëniet me opozitën. Dihet që emrimi juaj nuk është mirëpritur nga opozita, vetë zoti Berisha, lideri i saj, e ka kontestuar këtë propozim duke kërkuar një qeveri me bazë djerë. Çto bëni ju për të tensionuar dhe për të pasur një bashkëpunim më normal me opozitën? Aq më tepër që jeni kryeministri i gjithë shqiptarëve. Në fakt do isha në pozitë vështirë, po të kisha shumë lavdërime nga opozita, sidomos nga doktori. Po mendoj që opozita në fundit ka detyrën e vet të kontestojë qeverinë që krijon majorancën dhe të kërkoj të realizoj qëllimet e veta politike. Dhe po të kesh parasysh qëllimet politike të Partisë Demokratike dhe të opozitës, normalisht unë nuk mund të jem një kandidaturë që mund të kem pëlqimin e tyre. Por, unë nuk mund të them dhe tjetrën që nuk është ndonjë sekret që bashkëpunimi me opozitën në konceptin konstitucional dhe politik tek unë nuk është, se po them, ndonjë gjë për herë të parë, është një dimension normal që do të kem bashkëpunim korrekt me ta. Jo vetëm për sa i përket asaj që quhet shaking hands, domethënë takim duarsh e buzëqeshje e kudion, por edhe bashkëpunime për gjëra të cilat është e nevojshme, bashkëpunimi midis qeverisë dhe opozitës. Bëhet fjalë për disa momente të cilat kanë të bëjnë me integrimin evropian dhe integrimi e marrëveshjes asocimit, cilin e ka mësuar përmendsh edhe ata që pak marrin vesh nga kjo fjala, apo nga logjika e kësaj marrëveshje, nuk mund të jetë thjesht dhe vetëm pronë e Partisë Socialiste. Sepse duhet jemi të dishim që kjo marrëveshje të cini... Për këtë e keni marrë konsensus në zotë Berisha, a i bëri thirrje strukturave në Bruxelles, strukturave europiane... Sepse nuk mund të bëjnë ndryshe. Sepse kjo është një marrëveshje që nuk do vazhdoj asë një vit, nuk është një strategji do vazhdoj asë një vit, asë 2 vjet, asë 3 vjet. Unë jam i bindur që kjo marrëveshje, do më të thënë, kjo logjikë reformash do të vazhdoj edhe kur Partia Socialiste nuk do tjetë në pushtet. Dhe normalisht do tjetë PD-ja, apo kudion, një koalicion me PD-në dhe i partive tjera. Por me këtë logjikë ka filluar të formësohet, si që thash, një psikologi tjetër. Dhe pikërisht prandaj bëra evidentimin e faktit që nuk jemi në një situatë, le të themi, shumë tragjike për politikën shqiptare, apo për situatën e vendit. Aktualisht, me marrëdhëniet që kanë filluar të krijohen midis majorancës dhe opozitës, unë mendoj që mentaliteti i të parit gjërave në mënyrë tragjike si rezultati politikës ka filluar të precipitojë drejt fundit. Kam dhe 2-3 pyetje që mund të merren dhe pak si personale, po janë reflektime të kohës kur ju keni qenë kryeministër. Si mendoni se do të pritet riardhja juaj në kryet e ekzekutivit nga partnerët tanë, sidomos nga fqinjit? Mbaj mend që marrëdhëniet tuaja, sidomos me Italinë zyrtare, kanë qenë tensionuara në vitin 1999, sidomos pas një takimi që ju keni pasur me sekretarin e shtetit Albright në atë kohë në Washington. A thua? Në fakt, telefonatët e pare kam pasur nga Italia. Edhe kanë qenë pozitive? Pozitive. Sepse kam mjaft miq edhe... Gjithmonë më ka çuditur fakti që ekzistencës së medias në një ide që në periudhën e 98-99-s ne kemi pasur probleme me Italinë. Në fakt nuk është ashtu. Në fakt mund të konsiderohen dhe të paktën më kanë thënë analistë të politikës italiane që në ato vite mund të quhet një nga ekstremet e bashkëpunimit italo-shqiptar. Dhe italianët e kanë vlerësuar mjaft, kujtoj këtu marrëdhëniet tepër konfidenciale të ngushta
kolegun tim Dalema, edhe me cilin vazhdoj të kem kontakt akoma. Dhe ka qenë një nga bashkëpunimet më intensive, të cilë lidhej jo vetëm me luftën e Kosovës, po edhe me një varg projektesh afatgjata midis Shqipërisë dhe Italisë. Megjithatë kam përshtypjen që një pjesë e madhe e vendeve europiane ju shihnin atëherë si një kryeministër shumë pro-amerikan. Madje mbaj mend në zyrën tuaj që ndronte një fotografi e John Kennedy-t, presidentit famshëm amerikan dhe një flamur amerikan mbas shpinës tuaj. Do vazhdoni të mbani këto përsëri në zyrën tuaj? Po, dhe tani që unë jam ministri i mbrojtjes, në zyrën time ka një flamur amerikan. Dhe nuk më duket se kjo është të mbash një flamur amerikan në zyrën tënde, nuk është se dhe të thuash një lloj sfide ka si dhe temi karakterit europian apo filozofisë europiane. Mendoj që flamuri amerikan në zyrën e një politikane shqiptare është një moment jo vetëm komplementar, por tek e fundit e asaj që normalisht është fiksuar në strategjinë e kombit ton. Dhe unë i përkas kësaj filozofie që në fund fundit politika amerikane ka treguar me prova se do të gjendet dhe është gjendur në krah stabilitetit të Shqipërisë në çdo hap. Lufta e Kosovës je vetëm një fakt të cilin ne e pam në mënyrë të dukshme. Me që zënë përmëndët luftën, mbaj mend që në momentin e largimit tuaj nga qeveria, në momentin e doreqjes tuaj, po thuaj se i gjithë shtypi i Beogradit dhe Beogradi zyrtare pritën me tone mjaft pozitive, gati festive, duke thënë gjithë armiqtë e Serbisë do përfundojnë në këtë mënyrë. Ndërkohë, situatat kanë ndryshuar në Beograd, zoti Majku, ju jeni rikthyer përsëri. A mendoni që mund të vizitoni Beogradin aq më tepër që një vizitë e kryeministrit Meta ka qenë anoncuar atje? Në Beograd. Them drejtën, jam duke menduar për një vizitë në Prishtinë dhe aktualisht mendoj që një pjesë e problematikës me cilën duhet ballafaqohemi që ka të bëjë jo vetëm me stabilitetin e rajonit, por edhe me strategjinë afatgjatë politikës jashtme të Shqipërisë, po mendoj për një vizitë të mundshme të cilën në fakt unë kisha fiksuar që në zyrën e ministrit të mbrojtjes për në Maqedoni. Pasi mendoj që situata në Maqedoni është një situatë e cila kërkon një prakticitet të veçantë dhe vëmendje jashtëzakonisht të veçantë nga Shqipëria dhe faktorët shqiptar në rajon. Sigurisht një vizitë në Beograd ngel një vizitë në Beograd, por kam përshtypjen se do ngel një vizitë për public relation, domethënë për treguar që shikoni sa të moderuar jemi. Mendoj që shumë gjëra që kanë të bëjnë me Beogradin e kanë fjalën midis shqiptarëve dhe serbëve. Nuk duhet të jem pesimist, por nuk vendosen në Tiranë aktualisht. Ato vendosen në Prishtinë. Zoti kryeministër, përpara sa t'ju bëj pyetjen e fundit dhe të kaloj në lidhjen përfundimtare, pra për t'u ndarë me kolegun tim dhe me gjithë teleshikuesit në Prishtinë, më njëherë mbas largimit tuaj në këtë studio do të kemi një analizë politike të situatës nga tre analistë të njohur të shtypit shqiptar, zoti Artur Zhei, zoti Mustafa Nano dhe zoti Andi Bejtja. Dua t'ju bëj dhe një pyetje të fundit. Është një pyetje që më shumë miqësore për shtensionuar për ta mbyllur në mënyrë sa më normale situatën, sidomos pas asaj mbyllje të tensionuar debatit të Nano Berisha. Ka shumë njerëz në momentin kur ju emëruat ministër mbrojtjes tan përsëri Majko, përsëri me luftën. Ishit kryeministër, zhvilluat një luftë. Erdhët ministri i mbrojtjes, u duket shumë luftarak, madje kur s'po kishte luftë në Ballkan u bë gati dërgoni trupa në Afganistan. Tani që po ktheheni kryeministër, dëgjova njerëz që than, me sa duket presim në luftë tre. Jo. Kjo nuk ka të bëj fare me mendoj shumë luftarak i juaj si kryeministër, po. Jo, mbase kjo është derasia. Por në fund fundit, unë jam përpjekur të bëjt detyrën, blendi. Dhe mënyrën se si unë e bëjt detyrën, shpresoj të kemi mirë kuptimin të atyre që paguajnë taksat që unë të marrogën më pas. Sepse normalisht në pozitën e kryeministrit, po dhe të ministrit, është një pagesë goxha e madhe, për cilën paguajnë taksa paguesit shqiptarë. Dhe unë përpiqem ta bëja atë në mënyrë sa më të qartë. Për sa i përket luftës, për sa i përket, po mirë, unë duhet ta marr çik ta trajtoj çik në mënyrë shumë pragmatiste që të jetë edhe pak e qartë në faktin se nuk na ka dërguar Perëndia nga lart për të qenë drejtues të këtij vendi. Jemi njerëz normal si të gjithë, kemi fëmijë si të gjithë, nuk jemi më të zgjuarit e këtij vendi. Përpiqemi të bëjmë detyrën tonë dhe për këtë nuk e bëjmë falas. Por na paguajnë taksa paguesit shqiptar. Pra jemi njerëz si gjithë të tjerët, bile nga ndonjëherë një pjesë e jona dhe të rëndomt. Por dëshiroj të them faktin tjetër që kur e bëjmë një detyrë caktuar dhe e bëjmë mirë, kjo do të thotë që e bëjmë mirë. Në qoftë se mua mëra momenti që të përballesha me një luftë, mos kujtoni se kjo ishte thjesht një fat. Në fakt ishte një tragjedi që populli shqiptar në radhë të parë
e zgjidhi. Dhe kur themi populli, në fakt un kam parasysh ato mira familje, të cilat u ballafaqojnë me vështirësi nga më të mëdha dhe nderuan emrin e Shqipërisë. Unë përpoqja të bëhesha pjesë e zgjidhjes dhe pjesë e ndihmës. Në qoftë se flasim për një situatë në Afganistan, nuk ishte një situatë në Afganistan. Ishte një akt terrorist i Mirfield, kash një kombi që është gjendur kombi ton në ditën më të vështirë që quhet lufta e Kosovës. Dhe mua don vinte turp të Mosdilja dhe të përkraja kombin amerikan në momentin kur u sulmua në mënyrën më terroriste të mundshme në 11 shtator. Pra, nuk bëra asgjë më pak, asgjë më shumë, thjesht detyrën kash i kombit tim, i cili në fund fundit ka një borx me atë që quhet komb amerikan. Sepse ne na vjen mirë kur na ndihmojnë, por mos harroni që në fund fundit do t'i dëgjojmë edhe i tjetrit kur është një ditë vështirë. Pavarësisht se duket si një superfuqi, por ama ka nevojë për ndihmë. E pranon të ndihmë. Apo jo, ky është një problem tjetër. Por ne mos harrojmë, këta janë njerëz, ky është një komb, kjo është një politikë e cila është komplementare me politikën europiane. Trupat amerikane nuk janë vetëm në Ballkan, janë në gjithë Europën. Dhe që në fund fundit kanë shkruar historinë atë që quhet historia e perëndimit. Dhe për mua është një fat që kombi ynë në këto momente nga jala 50 në 50 që Enver Hoxha e bëri 0-0, edhe ai e respektoi atë. Po kjo është një histori më vete. Ne aktualisht gjendemi si element strategjik në krah të politikës amerikane në rajon. Atëherë para se t'ju falenderoj, po ja kaloj edhe një herë linjën kolegut tim Avnis Paiu në studion e Radio Televizionit të Kosovës për të falendëruar të gjithë teleshikuesit që na kanë ndjekur këtë moment si në Kosovë, Maqedoni ashtu dhe në vendet e tjera të Europës dhe në të gjithë botën përmes internetit në adresën www.shqipria.com. Nuk e di Avni nëse më dëgjon? Po Blendi, unë po ashtu dëshiroj të falenderoj shikuesit tanë, të cilët kontribuan edhe me telefonatat shumëta këtu në studion ton. Dëshiroj ta përshëndes dhe ta falenderoj zotin Majko dhe ti them se edhe ne me padurim do të presim në Kosovë, në gëzon fakti se a i premton se vizitin e ti të parë do të bëj pikrisht në Prishtinë. Ju falenderoj po ashtu zoti Blendi dhe shpresojmë për një bashkëpunim të mëtejmë në të ardhmen. Të shpresoj, materi ju falenderoj dhe unë. Falenderoj pra dhe njëherë të gjithë teleshikusit e Radio Televizionit Kosovës, gjithë teleshikusit që na kanë ndjekur jo vetëm në Kosovë, Maqedoni, por në gjithë Europën. Pa haruar gjithmonë teleshikusit e devotshëm, nëse do t'i quaj kështu, televizionit Klan që na ndjekin çdo të njëjtën në orën 21 në emisionin Opinion. Zoti Majko mbetet, ju falenderoj dhe njëherë, di që ju jeni një i ftuar i vjetër i këtyre emisioneve, di që ju jeni një partner i shkëlqyer për intervistat, por shpresoj që në të ardhmen do të jeni përsëri këtu dhe shpresoj që të jeni gjithmonë me në situata sa më të favorshme dhe gjithçka të kalojë sa më thjesht për mandatin tuaj të ri. Ju falenderoj. Faleminderit.